Presidenti Ukrainas Oleksandr Turchinov tha se Rusia po refuzon të gjitha negociatat me qeverinë e përkohshme të Ukrainës. Duke folur në një intervistë për agjensinë e lajmeve AFP, Turchinov nënvizoi se Ukraina nuk do të ndërhyjë ushtarakisht në Krime, edhe pse vendimi për referendumin është i jashtëlishëm. Nuk mund të nisim një operacion ushtarak në Krime, pasi do të ekspozonim kufirin lindor dhe Ukraina do të dilte e pambrojtur, tha Turchinov. Ai e konsideroi referendumin e së dielës, ku Krimea do të vendos nëse do të bashkohet apo jo me Rusin, si një provokim që do të bojkotohet nga shumica e qytetarëve. Forcat ruse nuk kanë qëllim të mbajnë një referendum të drejtë, por ata do të falsifikojnë rezultatin, tha presidenti Ukrainas. Ai theksoi se qeveria ruse ka refuzuar të përfshihet në dialog me autoritetet e reja të Ukrainës. Fatkesisht për momentin, Moska po refuzon të zgjidhë në mënyrë diplomatike konfliktin, tha Turchinov. Gjatë ditës së dieshme, presidenti Ukrainas propozoi krijimin e një garde kombëtare dhe kërkoi më shumë mbështetje për trupat ushtarak. Ai tha se këto dy struktura do të përbëheshin me vullnetar me eksperiencë ushtarake dhe do të ishin në gatishmëri ndaj ndonjë agresioni të brendshëm dhe të jashtëm. Deklaratat e presidentit të Ukrainës vinë në një kohë kur Moska njoftoi për të tjera stërvitje ushtarake ku do të përfshiheshin 4000 para ushtarak, çka përbën edhe stërvitjen më të madhe në këto 20 vitet e fundit. Ndërkohë, Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë të martën ka bërë me dije se nuk do të dërgojë mision për të vëzhguar referendumin në Krime, duke e konsideruar të jashtëlishëm. OSBE-ja ishte ftuar ditë më parë nga ligjvënësit pro-rus në Krime që të vëzhgonte mbajtjen e referendumit.